Shka? A mos sulqova në kësaj? Në ashtë ta me të pa apë mundësia, nuk e di. A ma mos sulqova? Pa e dul vetëm një fragment, dul nuk dul kaj. E po mirë, po me dojt fragmentit ti. Po s'po... Ti a s'po du me morë, ja, s'po du këtë te me diskutu, se s'po du me dojt kundra kështu. Po po du më të arqetu, shkur të shep. Shka e zeti, ti e zet, kur ti tham dikujt lume e burë që ka me ti pull boost. Prej e kështu, nga të smim e qunke. Jo, a i një farloj, një farloj mënyrë është nga të smim. Nga të smim, që farloj? Një farloj mënyrë, se ty për të pëlqenë dhe ti kështë pas që me konë vend që ti burë. Une, me gjithë qef o burë. Kam qef. E po, që ta pëtham, kam qef për e atyre. Une kam qef më konë. Mirë dhe mirë. Kam qef më konë të vend të undën. Ani dhe mirë vazhda ti. Ja, shto dhe ki ga bëm pak mikë. Fri 4 djetë, kësh pa ndu... Oj, Katarin. Je shumë kju. Ej, ta plasa. Që ja bënë, sa lezet që mja bënë, ta plasa. Që ko i besojnë, shumë dikuj. Katarin. Pëse s'po i, Kate? Va, mirë, sa e mura vërë, sa e le ma si o kruj, gjithë shkasa. A më tash pëja soj së pëm pengal, po pëj teje. Më së më ke po t'jel betë janë gjithë Katarinë, së me t'ja bukë shto. Me t'pa së t'kom po. Se ku mbo. A më në basë qëtën e fjallëve. Se ku mbo. Në basë qëtën e fjallëve ka mundësi gjithë shka. Po, unë nuk e ku mbo. Po se dine. Te t'je ku mpo. Se t'i pat vetëm në oborë. Shka tha? Vej pat vetëm në oborë. Kush? A vejps? Te ti e ku mpo? Po njërgim, ku njërgjit duan të kënë rrugën e lirë, duan me të në gjithë ty. Jo, për mu së është problem. Se unë e di vetën oj Katarina, kuptan. Asë për mu, se dhe unë e di vetën. Unë me ata së kam sam, me ata në regull jam. Me mu, Shaki. Po me ty e kam... Po ku të preva pes? E ki dhonë qatë kompliment. Po. Dhe komplimenti. Po. Pra e së da ma shumë pite e. Po shka e zënë ti atë? Pse e zënë ti? Pa ata spjegova. Po jos ma spjegove. Pa thash. Për deri sa unë thash, kesh t'i thunë, lumi niki, po mërë t'pa lidhë dhe dyqish, t'ash lumi a i burë që t'i pullë. Që t'i pullë burë. Po ti që e kuptan, t'ash nuk e di, Allah. Katarin, ty atë ka pengua e loj që t'kum thunë. Jo, garantë asaj, garantë që ka pengu. A e ndi, atë kum nga cmua, a qysh? Jo, s'jam di, se s'bëj provokime, unë e s'm'ke dhe nasi provokim. Mi aftonë o burë. Ta thash, njerëzi që dun me e heqë nga vetja, dun me të në gjithë të. Mi aftonë nuk e di shka të të pengu të. Jo, në s'kom shka heqë nga vetja, së në dule në flertime. Nuk dule anë në flertime, dule të të gjithë. Hajde që une me thonë që t'kum po me sytë e mi shembol, po jo, nësë jam asë i tipi që gjellë dhe sëja, kuptonë. Ti zden me flirtime se ty vesh të vlon gjakë. Vesh pak që janë gjithë. Më gjakë më vlonë, dhe në kom më po, po në dalë nga për flirtim, unë atë. Me janë gjitë une, si ty që shakën gjitë magit, që paka shumë me natë njëjtë, unë me magit, si ty me Katarina. Shkakën gjitë une, ti e konë djenë, ti me janë gjitë magit me pështetë ofër vetë, të kështu. A dy, a ma shumë... Përdej sa nga të valzup, po. Vëtë shpak, a ma, ja të valzup, edhe para burgit, edhe të rethi, kur kem ati luft. A ma shumë me ze, qysh, a e krason ti këtë punë, ku ti tha mune... Po bëllon e shkakom se me magin kom raport mirë. Qfar raport ti kiti me magin? Shka, baje bëjnë nërsy tonin. Po...